Kush, me që, si e o piscina atje, pas ka ardhur ujë këtu. Ja pra, tu degëzohet. Ja, ku vjen, ferrë madhe. Ec aty, në fund asaj rrugës që ju treguam. Shiko këtu, shiko. Ja muti, ja muti ku del, urdhëro, urdhëro. Me dyshek që të bësh not në qenef, urdhëro plerat e Lushnjës, urdhëro, oh, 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 shiko, shiko, hajde gryka, ja e pasë me rrotë le mullirit, ha të keqen, ja gryka qeverisë, ha, mirë, mirë, shiko, shiko, shiko këtu, shiko, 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 Shiko ça ndodh, o qeveria, hajde këtu, hajde, hajde këtu plerat, ha, bira, bira, shiko, shiko, me çik, ku derdhet muti që ta gjigë këta, ku derdhet muti qeverisë, urdhëro, na, shiko këto këtu, si, si ven këto shpit, shiko, si, sa shpi kanë atje, edhe hajde shikojnë, i kanë hedhi çakull këta, ha, si sa shpi janë atje, shiko, lagja 18 tetori, urdhëro, shiko, shiko si është rruga, Pa atë rrugën me çakull. Kjo është Lushnja re. Hiqen çikat e make-upin ere, do të dini surrat shëmtutër, si s'dali këto këtu ere. Hiqen ere çik make-upin, dilni njëherë të njifni Lushnjën, dhe tallni me ndera që sa shpi ka atje, që ku i kanë plerat, shiko këtu ere. Mere plerat këtu, mos gënjeni e se lat, kojqin e namit lat. Shko ere ku del muti ere, ërë ti, ça flisni ere? Jo, shiko që keni këtu, shiko. Jo ça ere vjen këtu, dhe, shiko. Ku është koshi i plerave këtu, shiko sa shpia. Ku e ke koshin e plerave? Na ku e ke këtu, plera, na. Shiko si të hedhë plerat. A pra kjo është lagje historike, ja urdhëro, si të kalon në degëzimi tjetër, që urdhëro, edhe këtu del në Sarandë. Ja kjo është situata. Dakord? Kështu që mos i gënjeni njerëzit e, leni fasadën e, se din njerëzit e, o se qeshim me ju, kur dil me skrep, sa metro kemi hapur, ku keni dalin atje, bëni, o pa vera, rakia, rrushi, qershia, këtu pra këtu, jam muti, këtu, ka zënë muti sytë.